Aleksandr Vučić nuk është hera parë që përdor retorikat nacionaliste, shoviniste, kundrejt Kosovës për përdorim të brëndshëm elektoral, ose për të ngritur pozitat e veta dominante në politikën e brëndshme serbe. Të gjithë ata që akuzojnë zotin Kurti, sigur po viktimizohet apo krijon me AI pamje për të përçudnuar fqinjin serb, janë idiocira në rastin më të mirë, sepse nuk ka kontrol absolut zoti Kurti mbi territorin, por janë faktori ndërkombëtar dhe përkatësisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, cilët patrullojnë ato zona dhe i survejojnë. Da kam thënë edhe herë tjetër që një rrugtim timi që po vija nga Serbia në Merdare, në linjën e dytë të kufirit ishte vendosur ushtria serbe. Ta kam parë me sytë e mi. Cila ushtri? Në ushtria serbe. Në Merdare, në anën linjën e dytë të kufirit, jo në linjën e parë, se aty pastaj bëhet vetëm për situar sigur janë pozicion e lufte dhe është luftë aktive. Pra ata justifikojnë me iden që shikojnë se ne bëjmë patrullim dhe justifikojnë me atë idiocinë vetë që kanë të protokolluar apo të shkruar në kushtetutën e tyre që Kosova është pjesë e Republikës së Serbisë, pra është krahina autonome për serbët dhe me gjithë këtë lloj ideje ata ngrenë edhe predispozicionet e tyre apo prezumimet e tyre që neve kemi drejtën të patrullojmë. Pyetja reale është, a ka ndonjë shans Serbia për të filluar luftë? Serbia nuk lufton më me Kosovën. Serbia ka luftuar një luftë cilën ata e quanin civile, sepse ishte një lloj lufti, lloj i tretë i luftës quaj nga Këshilli i Sigurimit aso kohë. Por tani po përballet direkt me NATO-n. Dhe NATO-n nuk e përballon dot Rusia bashkë me Kinën momentalisht. Për fuqi ekonomike, për fuqi ushtarake, pra maten edhe gjigantët e botës, maten për një përplasje direkte me NATO-n, sepse është alianca më e fuqishme e botës ushtarake. Dhe nuk besoj se Aleksandr Vučić apo Serbia vetë, që siç e tha Adriatiku, i ka humbur të gjitha luftrat cilat i ka iniciuar të pakën pas 90-s. Po. Por mos ta harrojmë, Endriti duhet ta di më mirë se sa unë, se është më njohës më i mirë i historisë Shqipërisë, që edhe në luftrat me kaçakët apo çetnikët serb që vinin në Verit, në Shkodër apo nga Malizi, edhe ato luftra janë humbur nga serbët me kur neve kemi mbrojtur ose shqiptarët kanë mbrojtur territor. Më thash në luftën e Shaban Polluzhës kundër Draža Mihailovićit, u mundën nga fshatarët shqiptar të cilët shitën nga një lop dhe blejnë një pushkë dhe shkuan në Rozhaj dhe fituan luftën kundër Draža Mihailit. Ka për ta konfirmuar. Problemi është se Ivica Dačić atje shtroi një skenar dhe skenari është dhe shkoi ti ankohesh e Lavrovit që po na persekutojnë serbët. Domthon regjimi nazist i Albin Kurtit po na persekuton serbët. Pra është e njëjta fabul që u ndërtua edhe në Ukrainë. Ajo që nuk bëri Albin Kurti me administratën amerikane, pra që të shkoj në fërën zati ankoj, apo të koordinoj, të kërkojnë e koordinancë me ta, Ivica Dačić e bën me aleatin e vetë, i cili është Rusia, i cili është Sergej Lavrov. Ta një të flasim pak për Lavrovim. Një sekund që ta kuptojmë lidhjem pse ka vajtur Ivica Dačić, pse është bërë aq problematike nga administrata apo nga departamenti i shtetit. Ka reaguar mirë. Sergej Lavrov jepi, është, më thënë, po të ecim atë parimin, ti e di që unë ecim me parimin jepi Cezarit që është Cezarit. Sergej Lavrov është ndoshta diplomati më i madh në kohën moderne, sot. Ose të pakën për momentin njëve flasëm. Dhe unë e shikoj, do më dhe nuk është një aleancë midis Serbisë dhe Rusisë. Por Rusia ka në përdorim total situatën e Serbisë. Për të operuar në ato zonat, po kjo është, në ato zonat në Ukrajinë. Dhe më beso që në qofë se do t'jepet një zgjidhje, si shumë pretendoj që do t'jepet zgjidhje veriut të Kosovës, por do t'jepet zgjidhje edhe me konsensus edhe situatës Ukrajinës, Serbia ka për dalë trathuar nga Rusia. Sepse ta kam të në njëherë, analogia është, në qofë se Ukrajinës i është këputur tokë, dhe ato ja ka marrë Rusia, Rusia është aleati i Serbisë, Serbia është në konditat e Ukrajinës i është këputur tokë, prezumon që i është këputur tokë, pra i është krijuar një shtet brenda shtetit vetë. Dhe në mënyrën se si do operohet në interes të Rusisë, nuk i shkon për shtat interesit Serbisë për të aneksuar tokën që ka humbur. Po Serbia ka interes të marrë Veriun. Serbia e përdor Rusinë për vetëm një gjë, që ta rrisë stekën
e ofertës, e pazarit, po. E pazarit, ka shi NATO-s. Por, po bën një gabim. Në qofë se Albin Kurti ka bërë gabimin e mos koordinancës, apo një loj arogancët pa kuptim me faktorin ndërkombëtar, që për mua Amerika, unë kam kritikat e mija për Amerika, jo për Amerika, po për administratën amerikane, në momentit, por që jam dakord me atë që tha Adriatiku që është fat shumë i madh që fuqia më e madhe e botës është në krahun tonë. Po ndan interesat. Dhe ndan interesat, neve i përshtasim interesat tona me ta. Eksakt. Do të thonë neve i përshtatemi, ça u duhemi neve atyre, neve u duhemi vetëm për atë që na ka bekuar natyra. Që do thotë është lidhje midis lindjes edhe perëndimit. Korridori 8 e ka përdorur perandoria romake, e ka krijuar një rrugë e cila quhet rruga e Egnatia, që është sot e 2300 vjet pas. Dhe për daljen mes dhe, që absolutisht ka gjithë drejtën e botës të marrë, sepse ne jemi të antarësuar NATO. Kaq është e gjithë situata. Mua më pëlqen fakti që politika jashtë me Amerikanin nuk po bën gabimet e pas luftës dytë botërore, që pozicionohi pas Francës. Më thonë, lufta në Vietnam është nisur nga Franca dhe loci, apo ngeci Amerika për 28 vjetë luft pa kuptim në Vietnam. Dhe tani politika amerikane e jashme është shumë e qetë. Pse është e qetë? Sepse është racionale. Ka ekuilibër. Pra, nuk ka një përballje direkt me Rusin. Nuk e bëri gabimin që bëri Macroni në Ukrainë, që u çon trupa franceze etj etj. Ndërkaq, po i tregon edhe Serbisë, që shikojë se neve me të vërtet jemi, kemi aleat shqiptarët e Kosovës. Por nuk është se në bazë për hir të aleancës me ata, po ju bijem juve në padrejtësi, biles ata i kanë toleruar serbët më shumë se ç'duhet. Shpend për ta ilustruar këtë, shikoje pak këtë inserti numër 2 që po thuan lidhje me faktorin amerikan, mënyra se si po raporton me Serbinë. Inserti numër 2, lutem, regjia. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Serbi, Christopher Hill, ka deklaruar se aktualisht Serbia është një partner më i afërt i NATO-s se Kosova. Këto komente Hill i ka bërë në një intervistë për televizionin publik serb, i kontrolluar tërësisht nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, ku po fliste për ngjarjet e viteve 1998-1999, pasi që u provokua me pyetje nga gazetari serb në lidhje me qëndrimin e SBA-ve ndaj ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Nëse shikoni se kush është partneri i NATO-s, sot Serbia është shumë afër NATO-s se sa Kosova. Por momentin po, kjo është e vërtet, ne punojmë me ushtrinë serbe çdo ditë, kemi patur stërvitje, trajnime, një sër gjërash me ushtrinë serbe. Tani ne po punojmë së bashku shumë më tepër se sa me UÇK-n, apo çfarëdo që doli prej tyre, deklaroi Hill. Shpend, e pat reagimin e ambasadorit amerikan, domethënë dhe mënyra se si po i qaset sot Serbisë, është Serbia, është sot më afër NATO-s se Kosova. Kjo është ajo që bie në sy, se thua që është më afër NATO-s, dakord, po raporti me Kosovën çyn. Edhe një herë, politika amerikane është duke i tërhequr veshin Albin Kurtit. Pra, e kam edhe për Adriatikun këtë pyetje pastaj. Është duke i tërhequr veshin Albin Kurtit, sepse Kosova, më thënë Serbia mund të jetë afër NATO-s, po Kosova de facto është NATO. Abe, de facto, de jure ndoshta jo, po de facto e ke gjithë NATO në të. Dhe këto, shikojmë, e si puna të shkojmë neve të katër tani në Rusi, te Sputniku, edhe guxon do të me i dalë kundër politikave të Putinit? Nuk guxon do të, do duhesh të bësh një lloj përsiatje filozofike Sparkate, ose një lloj flirti me një televizion që ti bësh lajm, edhe ne vemi këtu, kemi dalë në për televizionet ndryshme, Adriatiku ka thënë diçka, titra thon diçka tjetër, Shpendi thot diçka, titra thon diçka tjetër, sepse duhet me ushit. Nuk besoj se politika amerikane ka arritur deri në këtë lloj stadi me Christopher Hill të bëjë atë lloj deklarate.